aty thuhet që disa prej akuzave nuk mund të mbështeteshin, por këto pretendime mbeten aty. Shikoni në Google, kontrollojeni, do ta shihni. Nuk është për të qeshur. Që thekson se hetuesit punonin me kufizime financiare, kësisoj u mungonin burimet për të kryer një hetim ligjor si duhet, pra për çfarë po flasim. Nuk është për të qeshur që përgjatë gjithë procesit, specialistë diplomat aktiv në rajon bën thirrje për kujdes dhe vetë përmbajtje. Ishin njësoj si ju, njësoj si pararësit tuaj, të ulur këtu, përfaqësuar dinjitos dhe të nderuar të bashkësisë ndërkombëtare, por dinin më shumë. A nuk është për të qeshur që Bernard Kushner, i cili është edhe mjek, atëherë përfaqësues i dërguar i posaçëm i sekretarit për gjithshëm të Kombeve të Bashkuara, theksonte në mënyrë të përsëritur, ju lutem, ju lutem, ju lutem, mjaft me këtë, ndaluni. Këto pretendime janë teje të dyshimta. E me gjitha të. Shtëpia e verdh fantazm, në fakt e gjeti rrugën deri këtu, jo vetëm për të ngërthyer imaginatën, por gjithashtu edhe rregullat e procedurës, e madje edhe seancën e votimit në këtë sallë, që është një sallë reale, nuk është fantazm. Është shtëpi e kombeve europiane. Është shtëpi e gjithë europianëve.